Mijëra njerëz mbajtën një tubim në Tel Aviv mbrëmjen e të shtunës për pengjet që ende mbahen nga Hamasi në Gaza, teksa kabineti I luftës I Izraelit ra dakord të shtunën të dërgojë negociator në Katar për të vazhduar bisedimet drejt një armë pushimi. Bisedimet synojnë kthimin e rreth 130 pengjeve të mbajtura në Gaza, thanë zyrtarët dhe mediat lokale. Delegatët izraelit u kthyen të shtunën nga bisedimet e paqes në Paris, ku takuan të premten me ndërmjetësuesit e Katarit, Egjiptit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët kishin ndihmuar në armpushimin e muajit nëntor, gjatë të cilit u liruan 10 robër të Hamasit në këmbim të lirimit të burgosurve palestinez. Hamasi ka kushtëzuar më parë lirimin 130 pengjeve izraelite me lirimin nga burgu të mira militantëve palestinez dhe me ndalimin e ofensivës ushtarake në Gaza për të cilën zyrtarët mjekësor në enklav thonë se ka vrarë rreth 30.000 njerëz. Izraeli ka kundërshtuar publikisht një lirim kaq të madh të burgosurve dhe thotë se çdo ndërprerje luftimeve do të ishte e përkohshme pasi synon të shpërbëj Hamasin, një fraksion I konsideruar organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian.